siç e dini dhe siç besoj se e ndiqni edhe Bigun ndër vite, ishte Donaldi ai që ishte i pari që u bë pjesë e Big Brother vite, pastaj më pas Romeo. Kush ka qenë më i kërkuari pas daljes, Donaldi apo Romeo? Më pas daljes ka qenë Donaldi. Donaldi ka pasur një boom të tmerrshëm, të frikshëm dhe ka qenë një zhurmë shumë e madhe dhe Donaldi që është pak larg nga këto zhurma, Donaldi ne ndoqën më shumë zhurmat. Romeo që është më i futur afër zhurmave, Romeo domethënë e pati impaktin më ndryshe sepse njerëzit nga që pan Donaldi dhe mendoan se dhe binjaku i vet do ishte një se Donaldi, ndërkohë që pavarësisht se ata janë binjak, po kanë edhe tipa të ndryshëm, kupton? Donaldi është shumë i qetë, është shumë nuk është impulsiv, është më i dashur, më popullor, kurse Romeo është më impulsiv, është më gjatë nxehtë, kupton, dhe kanë dy role shumë të ndryshme nga njëri tjetri. Ata kanë edhe vllajën e tyre Mario, në kupton që s'ka lidhje fare me këta të dy, është komplet natyrë më i qetë, kupton? Por që Donaldi ka pasur zhurmë më të madhe në impakt me njerëz që dolin nga Bigu. Por si anë artistike dhe si anë aktrimi apo humoristi apo anë artistike, Romeo e ka karrierën pak më të gjatë se Donaldi. A vjen të jetë kaq i kërkuar sa që ishte kur doli nga Big Brother, pra apo i zgjat fama? Luizi po vazhdon, famën e ka, impaktin ka impakt shumë të mirë, ka njerëz që reagojnë akoma, ka njerëz që duan një sesi që ndashën Big Brother, ka njerëz që e mbështesin. Realisht unë së shpejti jam në diskutime për datën e radhës me Luizin, por që patjetër që nuk shajnë zhurma dhe impakti i parë, siç ka qenë kur ka dalë në Bigu apo kur bëra të zhurmës, se normal ndikojnë shumë jo pjesa e mediave, jo pjesa e portaleve, pjesa e topit, ndikojnë shumë gjëra, por dhe pse ka kaluar gati mos gaboj një vit e ca, prap Luizi e ka ndikimin shumë të mirë. Dhe e përuroj dhe përgëzoj për të pjesë sepse edhe ai është një artist shumë i mirë, vokalist shumë i mirë, ka projekte të mira dhe nga ato informacione që ka dhe bashkëpunie shumë të forta që po i lançon së shpejti. Çfarë ndodh kur ti pasi bën një ide me një nga artistët prishet në momentin e fundit? Nuk ndodh të prishet, nëse prishet një kontratë, prishet vetëm për arsye teknike, ose mund të jenë fatkeqësi natyrore të tipit zjarre, tërmete, gjëra shumë të rënda, do që këto janë një puntim, ose mund të jetë një ngjarje tragjike nga ana e artistit familjare ose diçka. Po ka pasur raste që ka pasur artistë që kanë pasur tragjedi familjare, ka ardhur puna, i kanë qendruar kontratën se kanë vazhduar performancën, sigurisht nuk ka ndodhur gjë, sepse edhe ata njerëz që vinë që paguajnë ato kosto apo ato bileta apo ato tavolina nuk ju intereson ndonjëherë, por gjithmonë bëhen një kuptim. Nuk ka ndodhur të anullohen, por edhe nëse ndodhen, po them janë gjëra teknike shumë të rënda që mund të arrijnë në anullim e një kontrate apo një koncerti. Mund ta thoni pak, mund ta flisni pak më shumë për klubin, pra çfarë lloj muzike luhet, kush janë këngëtarët që performojnë? Atëherë Escape ndodhet në Tiranë, është terminali Lindon në Tek. Është një klub më të reja, më shumë të madhe, me ndikim më të madh, ka muzikë R&B, hip hop, ka komplet edhe After House, ka pjesë në artistëve të ftuar special guest nga artistë më të mirë që ka Shqipëria, si Noizi, Ilvana, Dafina, Tajna, Helbenia, Ledri, Kapital, Marin, edhe tjetër sepse janë shumë artistë e parë të përmend, domethënë i bishit do të zgjatet një orë me listën, përveç artistëve performues. Kemi edhe artistët që janë me programin live, që ne kemi futur si një zhurmë shumë të bukur dhe në komunim shumë të mirë, që janë Aurela Gaçe, që është Artela Toska, që është Remzi Nexhat, Uta Selimi, Eli Malaj, janë shumë artistë mos harron ndonjë dhe Ingel Qefi, por që janë gjithmonë të pranishëm dhe me super performanca, po pa humbur dhe pa përmendur që kemi dhe grupin Magic 4, që janë të pranishëm në çdo fundjavë, në Escape dhe sa të jemi hapur, gjithmonë Magic është prezent në Escape Film Club. Kështu që me këtë video mesazh do të ftoj gjithë ata njerëz që nuk kanë qenë akoma në Escape, të vinë pasi kanë një tjetër argëtim, tjetër show, tjetër organizim dhe nuk ka lidhje me klubet që kemi parë në sot. Ka tjetër energji dhe tjetër vibe. Xhani, ju jeni pjesë e rëndësishme, një ndër pjesët më të rëndësishme të tregut muzikor. A ka ndonjë artist që i mungon tregut shqiptar muzikor për momentin që ti doje ta riktheje? Shiko, mund të ketë artist që i mungojnë tregut shqiptar patjetër. Mund ta përmend për shembull që është Flori më jesi, për shembull është një pauzë shumë të gjatë. Unë si Xhani doja shumë ose që nesër të ishte nevoja që Flori ta kisha në koncert, edhe ka ndonë biles, po mendoj një ditë që
që ka qenë derën e fundit Flori, nuk jam ndërë, nuk kam pirë alkohol. Sepse ka super hite, ka super projekte, ka super ka një lloj energjie, ka një lloj vibe që ai njeri të bën të desh, e kupton? Kështu që thirrje është që Flori riktheu të pim prapë tequila se na ka marrë mami. Por që kam përshtypjen që edhe Flori ka ato pauzën e vet, ka ato planet e veta, projektet e veta dhe ai e di mirë kur është okay që ai të dalë dhe të rikthehet. Unë shpresoj dhe besoj që ai do rikthehet dhe duhet të rikthehet. Pastaj gjërat e tjera janë ti vetëm dorë se si e shikon ai të favorshëm këtu dhe kush momenti. Por që edhe artistë tjerë mund të ketë, që mbase nuk më vjen në memorie për momentin, edhe me vetëm Flori, por që ne kemi artistë shumë të mirë. Artistë shumë të mirë, performues shumë të mirë dhe artistë që ka bërë bujë në tregun evropian dhe pse edhe botëror. Ku ty së fundmi kënga e Tajnës, si ai domethënë bëri bujë botërore edhe u lë nga DJ-t me fan botërore. Ty të ka bërë bujë, të ka performuar Noizi në skenat europiane me artistë me fan botërore. Ty të ka performuar artistë të tjerë në bashkëpunimin e Dafines me artistë botëror. Në dhurata gjithashtu me artistë botëror. Ne kemi një lloj trendi dhe kemi një lloj muzike që edhe bota po na i dëgjon ose po na i pëlqen. Në aq vite eksperjenca ke ti dhe punë me artistët, kush ka qenë shuma më e madhe që një klub mund të ketë ofruar për një artist për të performuar ndër vite? Këtu nuk e di sepse këtu nuk me këtë pjesë nuk merret ekonomisti. Unë thjesht bëj dealin e pastaj janë ekonomistët që merren me njëri tjetrin. Merret menaxheri me ekonomistin, unë thjesht mbyll datën dhe pastaj flasin për kontrata dhe për bashkëpunime menaxherët me artistën. Më le ta bëj kështu pyetje ndryshe. A ka shifra të frikshme në tregun shqiptar që janë ato shifra që përballohen dhe që tregu jon i përballon nga shkaku edhe i konsumimit që ka klienti. Sepse ne kemi klientë që konsumojnë dhe patjetër që ato përballohen. Flitet për një koncert të mundshëm të këngëtares Parashevi Simaku në Tiranë. A mendoni që një rikthim i saj me një koncert në Shqipëri do ketë sukses? Për Parashevin kam dëgjuar dhe respekt shumë për atë artistës, sepse është një artiste shumë e vjetër, shumë me zonja dhe ka pasur super hite në atë kohë dhe që dëgjojmë sot kësaj dite. Kam përshtypjen që rikthimi i Parashevis, brezin e vet ka marrë malli shumë për dëgjuar atë Parashevin para shumë vitesh. Do ketë një sukses patjetër. Do ketë interes njerëz, por nuk besoj se Parashevia do ketë interes të mbaj koncerte njëra pas tjetrës. Sepse thjesht ajo mund të vi për një nostalgji dhe pastaj të largohet prapë për në Amerikë dhe të vazhdojë në saj. Por që do ishte diçka e bukur nostalgjike, pse jo? Me përgëzoj edhe shumë miq që po mendon që të rikthehet në Shqipëri dhe të bëjë koncert. Por që nuk e di se si do jetë vazhdueshmëria e këtij koncerti ose e kësaj gjëje që ajo do të rikthehet muzikës 100% apo thjesht po e mendon vetëm për një moment. Por për atë fjalën 100% do jetë pak e vështirë sinqerisht, sepse tregu po prodhon artistë të rinj, talente të reja, muzikë e re, muzikë ndryshe nga ajo që mund të jetë Parashevia para shumë vitesh, apo nga ato që mund të krijojë. Dhe kjo ngel për të parë. Unë ju uroj suksese dhe inshallah pse jo. Xhani, disa nga këngëtarë janë pjesë edhe të formatit të njohur Big Brother VIP Albania të transmetuar në Top Channel. Deri tani keni pasur kërkesa për ta? Po. Në moment që mund të them që edhe mund të jetë drejt fundit Big Brother, kërkesat kanë qenë shumë dhe pyetjet kanë qenë shumë. Kur do jetë Jozi të këndoj live në Escape ku ti po punon, ose në Saran të Orange-it, dhe kur do jetë Gjesti. Do thënë, unë jam ndër të parë që me Gjesti kam pasur një bashkëpunim me koncerte, pastaj më pas normal fillon projekte, fillon ngarkesat aty si artist, normal që u distancuam pak, por që kishim marrë shumë të mira komunikimi dhe sot e kësaj dite i ruajmë prapë me staff menaxher të Gjestit, por për momentin Gjesti dhe Jozi janë artistë që më kërkohen. Më shumë dhe që po më pyesin kur do jenë, kur do dalin, kur do vinë, një presin të përfundoj Big Brother, të shohim kur do jetë fitues, dhe pastaj do bëhen oferta dhe kërkesat. Edhe pse unë me Jozin e kisha koncertin gati, por as unë dhe as Jozi nuk e kishim iden që Jozi do rifuteshë prapë në Big Brother, pasi u bën televotim që do riktheshin 6 personazhe që kishin dalë, dhe nga këta 6 u përzgjedhej me Jozin për të rifutur prapë në Big Brother. Tani kjo është diçka e hapur, kështu që plani ishte gati, që ja plan do vazhdojmë kur të dalë. Ky rikthimi i Jozit për herë të dytë, rikthimi i Jozit. A ja ka shtuar vlerat? Mua po më pëlqen shumë rikthimi sepse ky është Jozi, ai djali i shkallët, i zgjuar humorist, i çiltër, që nuk ka lidhje me atë njeriu serioz që në fillim dhe që ishte pak i kontraktuar. Jozi është ky që po shohim.
që është fan gjithkohës. Kam përshtypjen që rikthimi i dytë nuk besoj se do të ndryshojë shifrat me mua me Jozin, sepse ne kemi dakord për të sa detaje sa gjëra dhe do të qëndrojmë asaj gjëje. Pastaj, nëse Jozi do të rrisë çmimet e gjërat, do shikojmë do bëjmë një deal, do bëjmë një pagues.